deri në Rrogozhin, serviset në të dy krahët e rrugës, se ku mund ta azvesonin ata mjetin. Pra mjeti mbas ngjarjes diku çmontohej dhe zgjendi më. Dhe nuk po e gjenim dot. Po e kërkonim dy krahët, lart e poshtë, më e mend dhe edhe agjencitë e zbatimit ligjit, edhe policia ka kërkuar në atë kohë. Unë më e mend oficerat policie, kemi kërkuar lart e poshtë, nuk arrinim dot ta gjenim se ku ishte. Sapo ka filluar Covidi në shkurtin dhe marsin e 2020-s, ndodhën dy atentatet njëra pas tjetrës. Të dy atentatet ndodhën në Durrës. Në fillim u godit i Shkoza dhe një person tjetër, dhe mbrapa u godit në vëllezit Haxhia. Të dy palët ishin pronarë të serviseve të makinave. Okay. Në atë kohë, më media filluan qarkullonte që këto kanë lidhje me grabitjet e Rinës dhe më kanë bërë luftë në për emisione, betejë me kolegët e mi. Kjo thoshte nuk kanë lidhje këta me Rinës në fare. Në një mes tyre mund të ketë qenë te grabitjet e Rinës, por s'kan lidhje me paratë e Rinës. Këto janë për shkak të konflikteve në Elbasan, konflikti i ri që ka shpërthyer në Elbasan. Dhe në fakt sot doli që është pikë kështu. Të dy atentatet sapo nisi Covidi, kishin të bënin me zbërthimin e makinave që kryen atentatet në aksin Elbasan Rrogozhin. Mm. Pra makinat kishin kaluar më larg se si kërkonim ne. Ne kërkonim në Rrogozhin, ata kishin zbërthyer në Durrës. Nga një moment e mbrapa, pra filloi kundër reagimi. Pra deri aty kishin goditur njëra palë, tyre që kishin humbur 60 kg kokainës, pastaj filloi reagimi para tjetër. Deri sa vim në rastin e në 2022-shit, kur në fundin e marsit 2022-shit, kur Nureddin Dumani plagoset, arrestohet nga policia dhe fillon bashkëpunim me drejtësi. Mbasi arrestohet Erion Alibej dhe ai bën të njëjtën gjë. Dhe fillimisht u duk sikur ishte vënë gjithë makineria shtetërore në trysni për të goditur grupin Alibej. Dhe më e mendon kontakti i fundit që kam pasur me atë që në Burg dhe ai më ka kërkuar të ta ndihmoj që të kontaktoj me prokurorët belg sepse ai po ndihej shumë i friksuar, i trysnuar dhe kishte frikë dhe për pjesën e familjes që kishte për jashtë. Dhe thoshte që vetëm mua po më vrasin njerëzit. Kundërshtarëve të mi nuk ndodh asgjë. Nga një moment e mbrapa, spaku, me sa duket, ka filluar të operoj edhe me autoritetet belge. Belgët po ndjekin disa vrasje, përfshirë vrasje në Arjan Spahiut. Atje kanë vrasjen e Bladara Muçës, në vind janë dhe dy emër atje okay. Që s'po vinë mend, po që kanë bërë me Elbasanin dhe që kanë qenë njerëz të rëndësishëm. Kanë qenë sistem në dy rastet, janë vrarë, po i quaj bankomatët që prodhonin para për grupet e okay. Elbasanit. Ata ishin njerëz shumë të rëndësishëm. Dhe çfarë ndodh? Në moment kur futen dhe autoritetet belge, atëherë edhe spaku i vinë në dorë kapacitetet më të mëdha për të kërhetimin, sepse belgët kanë më shumë para, kanë më shumë kohë dhe më shumë mundësi për të hetuar në teknologji. Dhe ata i kanë ndihmuar me informacionet e tjera. Ajo që ka ndodhur më brëm, është pikërisht goditje tashmë e palës rivale të grupit Alibejajt, apo Tarzani që shuaj indiri tashmë indrit Alibejaj, dhe Nureddin Dumani. Dhe me deklarimet e këtyre, pra është goditur kundërshtari tyre. Dhe po që kosh në fokusin e gjithë saj, edhe pse ata që janë arrestuar janë kërësisht zyrtarë, Po, ende nuk jemi. Po, po ta shikosh në fokus, un pash me vëmendje listën. Aty janë emra si Mikel Qosja, që është në Dubai, ka vite është arrestuar dy herë për llogaritë Interpolit në Dubai. Dy herë ka qëndruar nga 40 ditë ka dalë nga burgu, vazhdon të jetë aty. Shoh vëllezër Çopja kanë kohë që janë larguar, paktën mos gaboj vllai i madh ka kohë që është larg Shqipërisë. I vogli duhet të ketë qenë deri në shtatorin e vitit kaluar në Shqipëri, Franc Çopje. Është larguar në Shqipëria normalisht, s'ka qenë në kërkim. Është arrestuar në Emirat të vogël në kufi me Omanin, pra shqiptari vetëm që është marrë nga Emiratet e Bashkuara. Po jo as nga Dubai, as nga Dubai. Kemi diskutuar në historia që kemi diskutuar. Dhe ekstradimi i tij mos gaboj është bërë 28 dhjetor të vitit kaluar dhe ai ndodhet në Belgjik, në një hetim tjetër, nuk ka dalë në gjykim, po besoj që ka të bëjë me vrasjen ose me ngjarjen e Arjan Spahiut, që është kunati i Erion Alibejaj. Okej. Dhe do të ndalim po të emrat e tjerë po. Do të ndalim më pak këtu. Pra, po ta shikosh në krye dhe ato i material që ka Spaku janë këta njerëz. Këta ndodhen në Dubai. Të gjithë, e gjitha e listë që ti ke. Jo flas kryesorët, njerëz kryesorë, se të tjerët kanë role mes tyre ka që janë të ndaluar për çështje të tjera. Por njerëzit kryesor që pash tek ajo dhe që ka folur Nureddin Dumani, janë pikërisht ata që kanë vite ndodhur në Dubai. Madje jo vetëm ndodhen në Dubai vetë, por kanë marrë edhe familjet e tyre. Madje mund të ketë nga gjyshi deri te niprit, janë të gjithë atje.
Prandaj policia mbrëm s'ka gjetur gjë nëpër banesat e tyre, sepse ata kanë qenë përgatitur për këtë situatë dhe ndodhin në Emiratet Bashkuara. Pashë një lajm sot që thoshte që Dari apo Hajdar Çopja, siç është emri i vllajt, është i arrestuar thoshin në maj. Në fakt, ky është ndaluar në maj, ka qëndruar vetëm 31 ditë në arrest për llogaritë Shqipërisë. Pra është arrestuar, ka qëndruar vetëm 31 ditë në burg, në Dubai dhe është i lirë. Pra mas në fillim të muajit qeshor, ky është liruar dhe është i lirë. Qëndron në Emiratet Bashkuara, ka vite që qëndron aty. Mesa diu ka biznes, sipas hetimit Spaku, ta i ka vendosur në krye, ta ka vendosur në krye. Pra dy vëllezrit, çop edhe pse në fakt këtu në Shqipëri është për një ngjarje në një lokal e cila ka përfunduar me plagosje. Ky është dënuar për atë ngjarje me 4 vjet. 4 vjet që ka qenë me kusht. Gjatë asaj kohe ky lëviste, pra hynte dilte në Shqipëri, po në një moment prokuroria ka filluar një hetim dhe ka provuar që ky kur duhet ishte në shërbimin e provës për të firmosur, nuk ka ardhur vetë, po e ka bërë dhe ka një çështje hetimore për këtë. Dhe që nga një moment ky shpallon kërkim dhe është vënë në fuqi, pra dënimi që ishte lënë me kusht 4 vjet. Po është vënë është riaktivizuar dhe ky e ka humbur të drejtën e të qenit i lirë nga një moment dhe për këtë gjë Shqipëria ka shpallur kërkim. Interpol Tirana e ka identifikuar ku ndodhej, është arrestuar në maj të këtij viti, ka bërë 31 ditë burg dhe në qeshor është i lirë. Në këto momente, se dëgjova edhe sot thonë që ishte arrestuar, nuk është arrestuar, është në gjendje të lirë. Mikel mos gaboj Qosja është ndaluar dy herë për llogaritë Interpolit. Në të dy rastet Emiratet Bashkuara ka mbajtur 40 ditë dhe e kanë liruar. Pra ata kanë një procedurë. Po, të arrestojnë. Dhe kjo betejë e madhe që e kishte ministri që u largua tashmë nga Ministria e Brendshme, Taulan Balla, për të realizuar ekstradimin e shqiptarëve, nuk ka ndodhur deri tani dhe ja ky është fakti. Pra, kemi të bëjmë me një grup i cili emrin e vet fillestar e ka patur grupi Dubai. Pra, e ka nisur, dhe është i dimësuar me këtë. Tani, ne ende nuk e kemi parë materialin e Spakut, plotin, por me ato që unë shikoj aty, dhe me aq sa kam arritur të kuptoj nga hetimet deri tani të këtyre viteve të fundit, gjëra që di më mirë Erjon Alibej dhe Nurdin Dumani, është pikërisht kjo gjë të godasin kundështarët e tyre, duke përdorur ose duke bashkëpunuar me agjencitë e zbatimit të ligjit. Kam bërë pikërisht të gjë. Dhe rrjeti që ata kanë dekonspiruar aty, dhe që kanë dhënë informacion, është pikërisht ky që unë shoh. Dhe ata kanë dëshmuar njëkohësisht cilat janë dhe lidhjet e grupit me zyrtarët, me policinë, me administratën e burgjeve, siç e shohim aty, me policinë gjyqësore, me prokurorët dhe me gjykatën. Pra kanë dhënë dhe një shpjegim se si ka operuar. Edhe pse në vetvete ky nuk ka qenë një grup i identifikuar aty shumë, nuk i përfshirë në situatë në zgjedhje politike siç janë rëndom grupet historike në Shqipëri. Këta nuk janë marrë, nuk janë ngatëruar me këtë punë. Por me sa duket, ky serial ngjarjesh brenda një kohe të shkurtër, pra me numër të madh viktimash, bëri që këta të vishin në qendër të vëmendjes. Goditja nga krau tjetër i Alibejajt dhe i Nurdin Dumanit, dhe bashkëpunimi që ata kanë bërë me Spakun, kanë kryuar këtë situatë. Tani shumë interesante të shohim cila do të jetë betejë ligjore. Por në këtë moment, thashë unë nuk është se prisin rezultat konkret për arrestimin e drejtuesve, dhe nuk kam se, sepse gjithmonë në këtë raste, pyetja që bëhet është a ka patur dekonspirim. Këta kanë vite që nuk janë aty dhe këta e dini shumë mirë, që tam nuk dinin orën dhe datën kur Spaku do operonte në teren, por që do u vinte goditja nga Spaku e dinin. Pjesa e zyrtarëve, pastaj është pjesa e zyrtarëve. Do të parë deri në nivel është implikimi i tyre. Patjetër që Spaku po synon me këtë goditje, mëse po shohun që me Elbasanin të mbaroj punë një herë mirë. Mbasish marr me grupet e tjera. Pra me Çapjat, Ardian Çapi tashmë i dënuar me vendim formës prerë dhe vendim nga gjykata e lartë. Pasi është marrë me Alibejajt dhe Alibejaj është njëtë në situatë, dhe më thëmë pothuaj se ishë përbërë, krau tjetër. Pasi është marrë dhe ka shpallur kërkim që të operacioni plumbi artë, numri 1 dhe numri 2 kanë qënë Ervis Martinaj dhe Solçela. Pra, pasi është marrë dhe ka shpallur kërkim tisa herë
Suel Çelën pjesëtar të afërm të tij, të rritit shoqëror të tij, është në kërkim, është në vazhdimisht e ka patur në kërkim, e ka në kërkim ndërkombëtar. Ka patur operacione disa herë kohët e fundit, kanë shkuar në lagjen apo në zonën ku mendoi që mund të strehoj apo mund të fshijë Suel Çela, nuk e kanë gjetur aty. Madje aty është bërë operacion edhe nga autoritetet belge. Na. Erdhën belgët vetë. Në kërën operacionin mes ditës në periferitë e Elbasanit, pra në zonën ku operon, ose ku ka qëndruar Suel Çela, dhe e kryen vetë belgët kanë qenë aty. Policia gjyqësore belge dhe prokurori belg ka qenë aty kur është kryer hetimi, pra kur është bërë kontrolli. Operacionit. Pra, të fundit kishin ngelur me të cilët Spahu nuk ishte përballur. Thash, Franci ka qenë këtu se mbaj mend deri vjetën shtator, ai ka qenë i lirë, nuk ka pas. Madje nga verifikimi që kanë bërë unë, ai ka ikur lirish nga aeroporti Rinac. Okay. Pra nuk ka ikur fsherazi, është ka ikur në drejtim të Emiratëve të Bashkuara, ka ikur nga aeroporti Rinacit, por nuk ka zbritur as në Abu Dhabi, as në Dubai, ka zbritur në atë Emiratin e vogël kufi me Omanin dhe aty është arrestuar. Okay. Dhe nga shtatori deri 28 dhjetor kur bë ekstradimi i tij në drejtim Belgjikës, për ka shkuar mbajmend ministri i drejtësisë i Belgjikës 3 herë në Emiratet e Bashkuara, prokurori federal belg ka shkuar 3 dhe e kanë kërkuar me shumë insistim. E donin me se s'bën. Ata thashë një herë, zyrtarisht e ka marrë për çështjen që ka të bëjë me një vrasje që ka ndodhur atje dhe e akuzojnë Frant Shopian si organizatorin apo si njeriu interesuar që ndodhte. Por hetimet vazhdojnë dhe ai nuk ka dalë në gjyq. Pra, gjithë ky gjithë kjo panoramë që sa po bëra, me këtë të fundit, duket se mbyll përfundimisht tot në Elbasan, nuk ka asnjë nga ata që njifen në bos të nivelit të lartë, që janë, mos gaboj edhe kamer meja është nga tot zvjetër, është në kërkim edhe i përshkak të një operacioni tjetër, pra praktikisht a i si i qarkë, si them zyrtarisht, sot i ka në kërkim dhe asnjë nga ata nuk është i lirë. Si do shkoj dhe çfarë materiale do ketë, ne do ta shohim, por thash edhe një herë, kemi të bëjmë një seri ngjarjesh. Do të ishte shumë interesante, a do të provojnë këtë ngjarje. Edhe atentati që besohet që është goditur Nureddin Dumani. Pra, Nureddini atëherë u tha që do të vriste Oti Kilën. Kjo është një biznesmen që merret me shitje makinave. Dhe në fakt ai pretendoi që ram prit edhe u godit, pra ata e futën prit. Dhe e qëlluan persona që kishin të bënin me Talo Çelën. Okay. Dhe ai dyshonte që aty mund të ishte i përfshirë Suel Çela. Në fakt më vonë është verifikuar që në emrin e këtij mund të jetë edhe ai vet, ka thënë që në këtë ngjarje mund të jenë përfshirë vëllezrit Çopja. Po thash, këto janë të gjitha në fazën e hetimit. Sot ndodhen këtë situatë. Pra, operacioni i mbrëmshëm ka goditur kryesisht zyrtarët, sepse personazhet e tjerë nuk ndodhen këtu në Shqipëri. Thash një herë, Hajdar Çopja apo Dari, siç njihet, nuk është në arrest, është ndaluar për 30 ditë në Emiratet e Bashkuara, është i lirë. I vëllai i vet është ekstraduar Franc Çopja në datën 28 dhjetor të vitit kaluar dhe ndodhet i arrestuar në mbretërinë e Belgjikës. Mikel Qosa, që është po ashtu një emër shumë i njohur, është arrestuar 2 herë në Dubai për llogaritë Interpolit dhe në të dyja rastet mbasish par dosja është lënë i lirë dhe vazhdojnë të qëndrojnë dhe të jenë atje. Kjo ka bërë që edhe situata në Elbasan, në sinin parë kohët e fundit që ka qenë kryesisht e qetë, nuk është se ka patur më ngjarje të intensitetit që pati pra nga viti 2016 deri në vitin 2022. Okej, okay, Ardan, sepse kemi edhe 20 minuta, duhet ndalim edhe në dy tema e gjysmë, më saktë të tjera, tek operacioni kur arrestua kryer prokurori Vlorës, atë çka raportoi jeni pak më parë, bëhet fjalë për çështjen Toyota Yaris Auris me të dy emrat,